Ehli Bejti paqja qof mbi ta në tefsirin e Kurtubiut. Surja El-Mi'arij. Allahu i madhruar thot, dikush kërkoj një dënim të shpejt. Surja El-Mi'arij, ajeti 1. Ibn Abasi dhe Mujahidi ka thënë se pyet si ka qenë Harith ibn Nu'aman El-Fihriu. Këtë aje ka thënë kur dëgjoj fjallën e dërguarit Allahut, paqja dhe bekimi Allahut, qofmi të dhe në familjen e ti, kur për Aliun Allahut qoft i kënaqur në të. Zotëria ti që jam unë dhe Aliu është zotëria i ti. Aji i hipi devesë ti derisa erdi tek i dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut, qofmi të dhe familjen e ti dhe i tha, o Muhammed, na urdhërove që dëshmojmë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe ti i dërguari ti. Dhe ne e pranuam, të falim 5 kohët e namazit, e pranuam, të japim zekatin, e pranuam, ti nuk u kënaqe me këtë, por e lartësove djalin e dëgjajt tënd Aliun mbi ne, kjo është prej teje apo prej Allahut. I dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qëmbi të dhe mi familjen e ti ju përgjigjë, pasha Allahun që është një dhe i vetëm, ky është urdhër prej Allahut. Harithi u largua duke thënë, o Allah, nëse kjo që thot Muhamedi është e vërtet, zbrit mbi ne një prej qiellit sigurësh ose na bjer një dënim të hapur. Pasha Allahun, Harithi akoma nuk kishte arritur tek deveja e tij kur Allahu i dërgoi një gur që i ra në kokë dhe i doli në kurriz, duke e lënë të vdekur. Pastaj Allahu zbriti ajetin, dikush kërkoi një dënim të shpejtë.